Rikthehem në studio. Jon, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit që më keni thirr, edhe faleminderit që keni thirr Gjinon. Ej, Gjino, ku je ole çka man? Tregon pak për Gjinon. Çfarë karakteri është Gjino? Çfarë rrotë është? Gjino është Ndreqis e mikrofon. Ishtë pak, që është të që? A jena mirë e gjia? Mirë jena besaj. Super, super, super. Gjino, mas pari është zamër. Shumë e madhe. Êshtë shumë i mirë. Hajde, Gjino, që këni? Hajde për para. Hajde pak ma për para e qëto, në shtafolë në e sanë dhe kë. U mërë si pijet, që jo, këtë jena me folje dhe me Gjino. Gjino është ratë border collie. Karakterin e ka, është pak krye fort, po është shumë kështu i dashtën, është shumë i gjallë, ka qef me lujtë, është gjithë i gatshëm për loja treja, sene treja, edhe i donë krejt njerë që i takon për herë të parë, që është shumë interesant për qenë. E po është një afërsi shumë të madhe të cilin e pati, sidomos me mu, në fillim, nuk patë kur farë problem. Është edhe me gjithë tjertë kështu? Më falj, po po. Po, është shumë i dashtën me njerë, se i ka ra prej klësh me taku shumë njerëz edhe zakonisht krejta shte e presin dur hapë, s'ka pas asë njëherë nëj interakcion të keqë që nështë ta mi aprishat mendimin për njerëz. Kështë që po. Zakonisht këta, ose këtë rac të qyshështë edhe Gjino, jemi mësu me po në ato fermat britanike, ku kujdesit për dhia, për dhene, për gjithë shka tjetër, sidomos ose në atë pjesën e Skotlandës edhe kur e pash në fotografi me njëherë mu kujtu. Është rrallë specifike dhe sa e shojmë të na? Të na shumë rrallë shihët, është një ndër racat më të meqme si pas internetit, edhe kështu në përgara performojnë shumë mirë, se janë shumë inteligent, imsojnë shumë shpejt këto triket edhe lojat e reja. Të na shihët shumë rralë, unë i këm pa në shta tre, diri qëtash, edhe normal, krejtjen shumë të mirë, po nuk e di pëse s'ka shumë të na. Qështë pëse vendose me pas një rast t'ilë, si kurse Gjino? Nuk më vendosë sone, ka vendosë vlau, a i ka këshyrë pa ka bo research, cilin qenë, qëfar loje, edhe ka vendosë në fund për Gjinon, edhe shumirë që ka vendosë për të se tash është pjesë e familjes, edhe në ndrejqë ditën gjithë dhe ditë, prej më nxesit, derim ramje. Sigurisht se me pas një qenë shtëpe, ose banes, ose ku do, kërkon angazhem edhe kërkon loj, kjo është një, ose është një ratë se cila dënë aktivitet shumë të madhë. Cila është rutina e Gjinos, rutina ditore? Gjino qohët dikon ora 5 e gjysën më nxes. Natën... Me neve. Natën flenë shumë mirë, kështu për nevoja është imësumë, është shumë në regullë. 5 e gjysë qohët, po deri kanë ora 7 pretë, mrena, deri sa qonë edhe tjertë, zakonisht babi që o t'i parin shpe edhe e qëtë me mëngjes, e ka mëngjesin masan e që e hanë me njëherë, masa sa e ka një, që me thoni, i vjen një energji shumë e madhe si që o t'në mëngjes, kështë që duhet dikun një gjysore me lujtë para 10-ve, para orës 10 e ka një farë që i vjen që është energjia shumë. Dhe të të ka dhe atë periudë njëherë shëtitjes, besaj, shëtitjes një orë, një kutë mëngjezit, një orë, në barë, apo delë kështu në për qytet? Jo, na jetoj Marigon, aty është lagja, është rafsh, është mirë, ka shumë parqe, edhe në bërë të shpisë mundët me najtë, zakonisht babi e qëtë për një eci kështu të letë. Po edhe për të, edhe për... Po edhe për vete, edhe për Gjinon, masane i kurqona une, e qështë për një aktivitet kështu pak ma intenziv, me mu e ka loja në krejt, ashtu me... Se këta si ratë ka nevoj për simulim mental. Kështu që nëse te mirë është me të e këqyrë në sy, i thu bëje këta, bëje këta, shko që atje me retopin, e tjera, kë që ashtu hargjën ma shumë energji se sa me ecë një orë.
edhe ma shpejt, për shambull për 15 minuta, 20, kë veç e mërin një farë lodhje të knaqshme për të që me pushu tani. E ka një pushim pas orës 10, 11, po, e ka atë farë sleeping mode. Po, mas asaj normal, a i pushan, pushan edhe kështu është shumë i qetë gjatë kohës që nuk është të lujtë ose nuk është të marrë me diçka aktive, është shumë i qetë, pushan, flan, rren, me le, shumë pak le. Po, se dëgjum, deri qëtash halos. Halos, dhe me thonë është që një 40 minut, ak ne ka studiet e orës 7 dhe klanit, edhe nuk po më diqka që po më shkun dikush petrit, reqica, petla, po më shkruun, po thëtë, jem zvicër të tezja, të e këshu rubrikën, edhe faleminderojmë edhe ata që po na shikojnë, Gjirën, mu edhe Dionën, faleminderi shumë. Po besoj që është edhe të tezja e petlës atje në Zvicër bën kjo me në ato fermat, superfermat zvicërane. Po, sa i përket ushqimit, është kaj deli që i thujmë, apo e ka ushqimin e specifik? Kështu nuk është që zgjedhë, për shambull në shqim të njerët me mujtë krejt, i kishë hangërvi që na nuk munohë mësë me aja, pëse me dëshirë jo. E ka dy herë ndit që hanë ushime, në ka dë vetën, një herë ja kena ndru, po a i tjetëri si ka pëlqy. Si ka pëlqy. Jo, se qëta që e ka pas është me, që përdi, me salmon, edhe po dënkë me zgjellë. O, Gjino hanë salmon, ej. Kjo hanë gjithë të ditë salmon, ana jo. Kjo e mirë, është, po është edhe një shpenzim shtetë, a? Nuk është letë me majtë një dëgë. është shpenzim, po ma shumë tjep knatësi se sa që i vrenë ato shpenzimet edhe me thonë hekat që do këtë, se ma shumë është mirë, për shumë që të qetë me dalë, me ecë, me nga, edhin ka ma shumë përparësi, edhe nëse i e shumë i lodhë, prapë ma mirë të bënë një ecë, se sa vishë me najtë edhe më kotë, që thojmë na në shpe. Po besej që edhe për ty, të ka përmbush edhe ty personalisht, të ka ndresh edhe një pjesë ditës e se tjetës, a? Valla tjetës edhe nuk besej që këme harru na i herë e Gjinën, se e dim që normal nuk jetojnë gjithmonë, fatkecësht. Po, ma ka përmbush një pjesë shumë të madhe, se one edhe kështo i kom dashtë shumë qantë. Gjithmonë njëm njoftë ajo që në rrugë kërë kom esë në Prishtinë i kom pasë 10 qanë ofër vetës. Tash ma pak, se Gjina ashtu ma ka mush qatë pjesën, adin e kom dashnin e ti të në kohën, kështu që, po, kështu thonë që më përmbush këtë shumë. Gjina, po besoj që kërë ke marrë të vogëlë, i ka pas ato në shtatë të lashtet e veta. A mujnë shumë me me dhonë disa elementet të cilat i duhen dikujna që e merë një klisht vogël, sepse është se me pas një bebe ofër vetës, besej. Po, e kam një këshilë për krejt njerë që marën qanë prej klisht. Është qajo faza dheri 6 muj, dheri 1 vjetë që është ma e fështirë. Normal, jo me nevoja, jo nuk e një halo mirë qenën, asë qenën nuk një ty atë rutinën tane, se këta përshtatën me rutinën e familjes, edhe me se cilin e kryojnë atë raportin e vetë. I kësha thonë që nëse jëmë përshambull t'i kënë të pjesa 6 muj, zakën e shqatë herë dërzohën njështë edhe e heken një qenë që e kanë marë. Po, që është bashkërbot. Po e qajo, edhe në fitness e dim që nëse anisin me dhomë, me dim të muskuj, dhije që qajo mirë është, dhe ashtë dhe pak se... E te kalen, dhe tani mu në dhomi. Dhe amë diko tjetër, mësë. E qashtë është edhe me qenë mas 6 muje, këta veç anisin e kryojnë atë karakterin e vetë dhe veç mësohën me qatë rutinë dhe shumë aletë, se edhe te edin edhe këta edin që ka pritët prej tyna. Edhe veç me pas pak ma shumë dërim në qatë pjesë, veç mu marë si klësh pak ma shumë edhe mu kërë s'ki me pas problem me një qenë për shambull si Gjino.
A ke pas qenë ma herët, apo me njëherë ke dollë të gjina? Jo, s'kom pas qenë ma herët, po që të regova i kom da shumë qenë dhe gjithmonë jem kone rëthume, jo na i qeni na i shoqës, jo me aqit me ecë, ose diçka e kom gjithë një mënyrë për me mujt me... me pas ofër një qenë se i du qenë të thjeshtë. Po qajo përvoj me qenë të tjerë, e kom pas ma letë me gjinën, se janë këta i kanë do, anglisht i thënë cues, po shqipt me thonë do shaja t'i apin që qëta është bënë, qëta është zbënë, ose qëta është bërtitëm, qëta është jëmë seriosë. Qështë t'i apë këtë shaja, qëta është për shambullë? Qëta është për shambullë është shumë i relaxumë për momentin, veç është të najtë. Kë Franko për më ngujtë pak, e, më së ngujtë o Franko. Që mujna pak me manipulu, me ushqim. Ullu Gjino, qështu? Po, e ka shkurt se edin që jena, jemi të najtë, jemi të najtë. Po, qështë është me, se që keni musafer? Po, normal. Qështë është me pjesën e musaferve, pjesën e fmive në shta, sepse... Shumë njerës kanë qef friksohën, se di e kanë një farë frike prej të lindën, prej qysh jënë fëmi. Po. Sepse janë gullisin në kukë kështu atë faktin që x e qenë, x e kjo, x e ajo, edhe besi që është një problem shtesë. Munohë na gjithmonë edhe kër i shë fëmit, për shambë që fëmit kanë qef me prek gjinën, se kjo i dënë krejt njerës, edhe shumë i ofërt. Unë e di sigur që gjinë nuk kam i po kur gjë dikuj tjetër, përvesh nërmaj nëse jam shënë, nëse i bënd diqka të papritur, që edhe njerët mja bo që ashtu adin, unët me reagu ma ndryshe. Munona gjithmonë edhe fmive që ashtu kër i shë që dojnë me preke prindi, i thot, jo se të hanë, i thëm, jo, nuk të hanë, preke lirësh nëse dënë, që une e moj, adin mja hikë, tutën sa ma shumë njerëzve që mëj, se nuk është dhe qenë i fështirë, nuk është dhe qenë që të kafshon me njëherë. Normal, duhet me pas kujdes, që ato shaja që thashone, mi afshyrë këta në basë trupit, në basë të syve, në basë të gojës, të regojnë, për shambull, a është i shësnushëm, a po dënë ti me prik, a veç po dënë me milion rahat, ka njëherë edhe duhet mi kuptu që ato shaja. Po, si kurse edhe njerën, edhe kjo është një qenje gjallë, edhe e cila me full, nuk mundet me full, po në bazë gjeseve që shëpërmen dhe dion, ajo të regën diqka, të japë një farë sinjali të momentit. Po, të lashe shëndetsore, sepse prap i kthejna dhe këtyre pjesëve të cilat jenë shumë të rëndësishme për një personi cili dënë me marë një rast tjilë, si kurse Gjino. Gjino, në përgjësi një që i ratë, do më thonë border collie, një që i ratë që është ma natyrale. Këto ratësa që janë ma natyrale kanë ma pak probleme shëndetsore. Se këto që janë të bome si laborator, që janë të vogël, që i kena bo ma shumë për banesa, për mos me lëshukime, adin këto pjesën që njerës i kanë bo qëto kërkesa dhe masanej, normal produkte është një qenë laboratorek, po edhe ata janë shumë të mirë, po kanë probleme ma shumë shëndetsore. E qenë që janë raca naturale si gjino, kanë shumë ma pak, e jetoj një jetë kogjatë gjatë edhe të shëndetshme. Cila është jetë gjatësia e një racës stilë? Pra, fërësisht, dikon të 15 vjetë. Nëse jeton jetë mirë, të knaqme me aktivitet, ushqimin e mirë, me dashuri, edhe qështu. A kini menu, ose Gjino është 2 vjeqarë? Po. A kini menu, me pas Gjino pasardhë? Fatkecështë. A po dhëtë një gjithë një nuse, a? Franko, a kina i nuse për skia? Që shëmë Bukëresh, a shëmë. Gjinën e kemi kasru me 6 mujë, kështë që prej gjinës mua nuk klysha nuk ka, po... E pse vendeset me kasru? Sepse nështë ta përshka këtë faktit
hiperaktivitetit edhe sepse jetonim në lagje që nështë ta mundet me përzi punë me nëjë bukuroshe të lagjes. Pa hirë. Aty ka shumë bukuroshe të në lagje. Edhe gjinës besej që i këshim pëlqy shumë, mështë e këshim kasru, po që ashtu nga kam propozu edhe veterinari për me qenë ma i qetë, si qenë, se mas që ashtu, mas 6 muje, këtave që anisin, normal kërkojnë muri prodhu, si natural ju vjen që ashtu, edhe gjatë qasë aj kohë din me bo ma shumë shere, me prish në i sen, veç për faktin që ka nevoj me shku muri prodhu me një qenë tjetër. Për që atë arsye, nga kam propozu me kasru edhe është shumë i qetë, po mënej që se cila aspekt ka ndiku që me arë gjinë dhere në qitë pikë. A është shëra gjinë, edhe cili është shëri maj madhë cilin e ka bu gjinë? Shëri maj madhë? Se e shojmë ato kamerat prënarë që vinë në banesa edhe ose shpia edhe gjinë letra toaleti, shpëndone, divane të prishën, po Gjino, a din me bo shere? Gjino, prej kur ka qenë klësh, shumë shere nuk bën tash, nuk bën gati heq, mërana nuk prejk kur gjë heq, veç nëse e kona i lodër dë vetën ofër me qatë lodër mirët, jashtë, ma shumë në bërë ka bo shere, me thonë, masi që i ka bo një vjetë, e ka pas fiksim, i kemi do kështu si shemshira atë vogël, e ka pas fiksim, janë zirë ka një dek, kështu gjithë dit ka një ja këputke, deri sa i la ato culak, krejt. Krejt i ka prish. A i më shefke a ju? Jo, veq i heke. Veq e ka pas fiksim i hek. Se edhe kështu një cirat që janë pak obsesiv, kështu edhe në rutinën e vetë e kanë që atë rutinë duhet njëjtën me bo, edhe lojen mi a bo njëjtë që shë ka bo ma herët, edhe kë e përsërit 100 herë nuk e ka problem heq, edhe ku me di që shë ju ka tek që ajo, veç mi hek që ato shemshira edhe i ka hek, i ka pasru. Edhe pa dënima ju? Po tash mi thonë... E që shë ja hek këtë atë farë fiksimi? Kur gjo, vesh një ko, do ashtë më smelion një afru, se nëse jeti afer ti, edhe i thu jo, kë e len. Nëse i thu seriosisht, se këtë këqyrë pak shtë të matë. Po, ta këqyrë disponimin. Po, me se cilin për neve, dim për shambull, kër i thu ti jo, i thu mone jo, nalët. Po nështë ta i thët, babi është pak ma kështu natyre qetë, kër i thët, a jo, kë vesh vazhdanë, hajtë se s'ka lidhe, se së mbërtet kë. Gjino, është edhe një qani cili ka qef me bët truqe. Muj me demonstru diçka këto? Besaj që po. A që më këmë? Ti hekim edhe karikat. Hajde, Gjino, që Gjino? Edhe këto, për heki. Që që të të tri edhe une. Se ja ko marrë edhe një lodër. E ki marrë lodërën? Po. Që lodërën, hajde. Gjino, që mund është me apa me njëherë sytë i rritën bebzat. Me njëherë për loj. Gjino, aje gati? Aje gati. Që dy vjetë jena të ushtru, Gjino. Ama dorën? Tjetërën? Shtrio, shtrio. Pretë? Pret. O, pret këthejnë aqë këni. Pret. Hajtë vjanë malë atë shtu. Pret. Bravo, hajtë edhe një arë gjinë. Pret. Ama dorën. Tjetërën. Ama dorën. Ama. Shtrio. Ollo. Hop. Bravo. Hop. Silo. Pret. Ollo. Pret. Hajde. Pret. Hajde. Pret. Ullë. Silo. Silo. Pret. Hop. Bravo, Gjino.
Gino! Bravo! Oj, Lush ka veta, osha i mirë, osha i mirë. Osh shtirë me mësu në komanda? Duhet kohë vese, ja? Duhet vesh mja përsërit. Mja përsërit të në kohën, mja përsërit gjithë ditë, edhe kë nuk e harën, si ratë ka qenë shumë letë me trajnu, edhe janë shumë inteligentë, një herë mja mësu një sanë nëse ja përsërit të në kohën, kë ka me mësu shumë shpejtë. Edhe që shpeshe edhe vetë, Gino ka qef me lujtë shumë. Hajde Gino, prit, me prit topin tash nëjrë, prit. Gote, gote. Bravo Gino! Bravo! Mi a dhonë, ama nisë problem një hapë që te? Pashë problem të vëndë. E gjyti lodrë. Bravo Gino, bravo, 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 bravo. Kë po besoj që është për shpe është ideal, për banes, pak problem, a? Për banes, vishë nëse je i gatshëm me qitë qdo një orë gjysë, me nga, me lujtë, krejt e dim që jemi në punë të torë për shambull, edhe du të me qenë ma shumë antarë të familjes për me pas që ashtu ko me qitë ka shpesh. Për shpi është mirë se jashtë kjo edhe nëse se ka kërkën, mundet me gjithë nëjë aktivitetë edhe vetë, po për shumë gjatë me lonë nuk përpozoj se këta i gjenë jënë qenë punëtorë edhe i gjenë nëjë punë vetë, se që ato punë për neve jënë shere, zakonështë. Në qenë nëjë farë grope, a nëjë? Po, i gjenë nëjë venë. Ti nuk shimë shirë ata, që apo dionë. Fajmë diri shumë që erdhe dhe u bune pjesë e programit të mëngjezit. Fajmë diri të pjete, fajmë diri të edhe ty, edhe Gjinën. Hajde, hajde përqafëm, përqafëm. Hajde, Gjinën. O, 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 o,